Përshëndetje shikues të dashur të emisionit Ke Kismet. Jam këtu në sheshin e qytetit, pikërisht tek sheshin Anë Tereza. E këtu, së bashku me mua, është zotri Halit Krasniqi, me të cilin do flasim për dasmën e tij. Zotri Halit, përshëndetje dhe faleminderit që pranove të jesh pjesë e emisionit Ke Kismet. Edhe ju e faleminderes, do të rregoj ato që e moj mend. Zotri Halit, kënë ke pas kismetin? Po, kismet e këmë posë, dhe jam në Petre Gojam në Shehide Krasniqi. Shehide Munishi ka qenë për para, ta shumë Shehide Krasniqi. Me gjithë se ato se këmë posë, atëre me mësit e kanë lypë. Na të rego se si ka arë puna deri të mësitnia juaj, ose se i një fejuar jo? Puna se një këshia ju jonë ato i lypë ka atë familje, edhe shkoj i lypë atë familje, mua e kërkuan për mua, ma ta dhanë. Po, në atëre se kësha po ato, as kësha kontakt me to, veç mes shoqërive, mes miqësisë. E s'kisha kontakt, mas në kisha dëshirë se në qisha në qytet, kisha dëshirë mu të taku me to, me bisedu, për smujta. Ashtu që dhe qatë notë që ardhë në se këmë po. E mësiti me që ju kam sitnu juve, a ka kërku diçka? Kërisha të ka dhonë pak diçka, pak, sa ka ndesh, nuk ka dhonë një mësitni ku me ditë sot modhe, veç ka dhonë diçka, pak, se mund nëse moj menë, sa ka dhonë. E qështu. Sa ku këndaj t'i fejuar? Nja 6 muaj. Nja 6 muaj këm qenë i fejume, pa u martu, mas 6 muaj e bom dorsëm edhe e mëra shuqën, po nëse kësha po shuqën, dhe qëtë notë që erdhë. Ti e përmende më erët që ke tentuar të atakosh nusën fshehur aze, gjatë kohë e sa ke qenë i fejuar. A mund t'na përshkruash pak se si shkove deri aty? Ishtë rruga, shuqëja ka qenë rrugën e Bihaqit që të e përpara, ka shkolla e Mindroku. E në djerë baba i sojna të na e murë babën me shku në malë, në fshatë. Masa i më të dira që aty sështë kërkush të shpia, të shkoj të sho. E shkova kërzita në djerë, dul një plakë, a gjyshe a sojna, tha. Tha shkë jam në në zënzë, du me kërku banesë. A tha jam laskem banesë. Unë e të shusha djerën të shatë të shofë shoqen, se kësha po, smujta me po, dhe atërë i u këtheva në shpinë. Po mua ke tentu pas asaj here? Shme dyra që së marrë ke marrë, mi se është sa ka gjekë pa dolje. Aty me hinë sa ka gjekë, ata më njëshin muaj edhe ashtu që së në smë isha me hinë sa ka me po. Dhe i qatë nëllë që ardhë. Po da asma juaj si ka qenë? Së ka ditë, dhe se doshme, së ka pas ku me ditë që ka doshme dhe këtë njëre doshme dhe ka qenë dhe për shpia, së ka qenë dhe për restorane, se tash që bënë dhe për restorane, këna thirë familjen e ngushtë. Edhe bënëm dorës më shve, shku në mërën me pajton, këtë njërë me pajton e kanë marë, një uara u ka pajton gjia ka qenë, e shku në mërën para sa bëhe. A ka pas shumë kryshqe? Ka pas një 50 kryshqe, ma shumë jo. Një 50 vetë kanë shku e me marë, edhe për në të shpia unë se kësha pajqë, sa bënën grasje kanë atë tabiatë në ty një përpara që ka qenë, edhe unë e buën të nëjnë mëramje, do me i dhëndër, unë se kësha po. E në mëramje të karë kua me i dhëndër, a tre më para se me i dhëndër? Unë e një 2-3 grushta pas shpine, po nuk e gona të rrezikshëm. Në fund, karë kua me po edhe nusën, cilin e ke pritë shumë. A të pëlqej nusja? Pëlqej se isha i rria të resë, kuftoj isha qaqë. Edhe besh më kumë kalu mirë, nuk kom pas probleme në jetë, i kom 4.000. Kom me ljetë lumëtën me shoqën, alja egzistën, më duhet me thonë lumëtën se i e bashkë alja. Edhe duhet të di se atë natë kur ke ju dhëndër, cila ka qenë fjale a parë që ja ke thonë asoj? E fa ka qenë në të isha më njëftu me to, se më njëftu me zërë, dhe të kisha qare pa folë diçka. Thash, si që është më tregaj, si e ko emnin, thash, unë e jam piloni, ka duha, tha, unë e këmë ndigju për ty, unë e kisha ndigju për to, po se kisha. Veç që nuk këna pasë, jetë lumës nuk këna pasë. Se ma ta që të pesho pëndohen, për para ma shumë kanë qenë martesat të lumët na edhe këvash jetesë se tash. Tash për kalojnë një kohë me to dhe për prishën, për martohen 2-3 era për martohen. Për para ka qenë, i ka besu prindve ma shumë, ma shumë edhe martesat kanë qenë nivel. Së këna pasë problemin. Po për jetën bashkërdore, që ka me ndonë? Ja ma mirë ka qenë kone ju, ja po tani? Ta sot përkallojnë pëfrishin ato që i duhet njërit, pëfrishin me vajza, e ashtu që pëfrishin edhe me vajza, së po mund me kallojnë, me martuën, me to, përkallojnë shumë një që kohë gjatë, mas në i pelenë, për një tjetërën,
e na vërpara kanë qenë ma serios në qëto punë. Po dite agrove si ka qenë, pikërish për dasmën tuaj? Për këti njerë u marrëshëm shumë na, mëne për ditore ku më dollë një 3-4 ditë, së më mërë këmenja më po familja më dollë për dere. Për ditore dilësha e gratë e bëshin ato të vetën, ne ishën deri buënë, për bëshin më abetë, e tërshëm hola, që kena pas njëshëm me to, më marrë ke marrë, se të njëre ka pesë pa kondë ma marrë jam prezent, e sot s'po marrën, as printa s'po marrën, po më nëjtë mija s'po marrën, atëre ka për me jena marru shumë. Zëtrealit, në përshuaj pak se si ka qenë ajo dita kur ju keni shkuar për hirt parë si dhe ndër tek shtëpia anusës, edhe në trego pak për ato lojrat që ti kam bë. Shkova në mërën baba, një vla, unë e shkum të mishtë, kur shkum atje, ata të ndojshin këtë njëre, me të boni prisht, me jemë të shti në kundra, në pestelja, këtë njëre të ishën pestel, në shka, dhe jose me të kep, më quhe, e unë erdhë, më më kep një one, e unë e tova që e ka gjelfonën, i thashë, ja që më nënti, thashë atë shkollën e se lejaj, edhe, se atëre, kur të kefshën me gjelfonën, kur u qeshë e ti, do ke me ngrej për masë, slejova, a kur dalë këpusë me këshin për zhjit me dishka, kanë shtinë këpusë në i vojë, a dishka ka shtinë këpusë, kur i mata këpusë, e pashin më lakë koma. Dhe të jalit nga trego, që me ndoni, a matë mira do asmat e kohës t'juja, po këto do asmat që bonë sot? Ta tritë sot nuk pëlqejmë, natë vjetre nuk pëlqejmë me këta tritë, me këto kohën e sotës s'po pëlqejmë. Për bojnë dorënë, për kalonë me tonë, për hupë atë njëm jënë, na për para si na popo, këna pos dashni ma shumë me femna, me bashurëtën, se sot që kemë. Se s'këna menu me qëka tru, veç mos me pos një qëka për marveshje, s'këna pos, ashtu që, këna kalu mirë, këna kalu një jetë në bashkë. Po dasma, të regon pak për dasma, që a kështë thonë, a matë mira dasma të atër atasht, cëllat i kështë preferu ti me i botë rritë? Rritë me i botë që vëpojnë për restoranas, për shpinë të kanë postërë, që a e për pëllqenë që, kur përshkojnë shpe shpinë, stijës që ka qenë të dasma, a kështu njëre, u bëj ke dasma në përshpia, u bëj ke shpenzime, ma shumë me dosenë në shpe, ka pas shpia probleme. Atash në për restoranëve, kur përshkoj shpe, së kur mësë me pas dasma heqë, veç me gruët për e në dhomë. Po të dasma të fmive tu, që shi kjo organizu? Unë e bajzat i këmë dhonë, i këmë 4.000, të katët i këmë martuhe, po e kanë vetë i kanë gjithë, veç që i këna feju kështu, që është reni, jenë martuhe, dy bajzat dhe dy djelë, dytë jenë martuhe, bajzat jenë martuhe, me dëshiren e bajzave, edhe kështu i këna feju, a në shpejnë martuhe, në për restoranë, këtu njerë s'këna mujtë me pasë, s'këna pasë mëndësi, se martuhe para 15 vjetë e këmë martuhe djallin e vëllë. Dhe të realit, falemderi shumë që ishe pjesë e emisionit ke kismet. E se për ju e ditë në mirë, mirë fashën, u gëzoshëm. Shikues të dashur të emisionit ke kismet. Ishte kjo Alit Krasniqi, protagonisti i radhës i këti emisioni. E mua asë më mbetë të asgjë tjetër, veset ju përshëndes. Deri nesër mbrëma, miru pafshëm.